Radio Pendimi, edicioni i lajmeve. Përshëndetje të nderuar dëgjues, ky është edicioni qendror i lajmeve i orës 16 në Radio Pendim. Veçojmë titujt kryesor të këtij edicioni. Klinika e vdekjes në Gjakov. Gjykata ne gji mbylli 4 kanale televizive. Presidenti kroat nëse fillon vizitën në Kosovë. Lajmet nga Kosova. Klinika e vdekjes në Gjakov. 15 pacientë në vend të ilaçit kanë gjetur vdekje në spitalin Hart në Gjakov. Ata janë trajtuar nga një mjek pa diplomë, shkruan sot Koha Ditore. Hajrullah Binaka gjatë periudhës 2007-2012 ka trajtuar 2374 pacientë të cilët kanë përfituar para të majme. Në spitalin e tij të zemrës Hart, të cilët më vonë ja kanë dhëruar emrin për ta riparuar si informacion hospital, Binaka ka trajtuar pacientë të sëmuar nga zemra deri vere në vitet e kaluar. Fal një rjetit të madh mjekësor bashkëpunëtor që kanë dërguar pacientë, vetëm gjatë vitit 2010 në këtë spital janë trajtuar 2020 pacientë e 1337 janë trajtuar nga Binaka. Koha Ditore ka siguruar dokumente të ndryshme, duke përfshirë një dosje hetimore që tregon se në këtë spital kanë vdekur 20 persona. Dokumentet dëshmojnë se Hajrullah Binakaj ka operuar pacient për të vënë sfenda në zemër, por nuk e ka bërë një gjë të tillë. Ata kanë paguar mbi 5000 euro për këtë shërbim. Shumë më vonë e kanë kuptuar se në zemër nuk kanë kurfar stendash. Në tetor të vitit 2011, policia kishte arrestuar Hajrullah Binakajin si dyshuar se ka operuar pacient nevojë pa nevojë për vënje stendash. Edhe pas asaj kohë kishte vazhduar me mjekim. Është arrestuar edhe një vit më vonë dhe është mbajtur në paraburgim. Presidenti kroat nëse fillon vizitën në Kosovë. Me ftesë të presidentes së Republikës së Kosovës Atifete Jahjaga, nga nesër deri më 7 shtator, për vizitën në Republikën e Kosovës vjen presidenti i Republikës së Kroacisë Ivo Josipović. Në takimin e fundit me presidentin Jahjaga, presidenti Josipović ka deklaruar se vendi i tij dhe Kosova kanë marrëdhënie shumë të mira mes vete dhe se bashkëpunimi ndërmjet tyre duhet të thellohet edhe më shumë. Presidenti Kroacisë Ivo Josipović do të qëndrojë për vizitë zyrtare edhe në Malë të Zi dhe në Maqedoni. Beogradi dikton listën serbe për zgjedhjet në Kosovë. Ministri pa portfel në qeverinë e Serbisë, Aleksandar Volin, deklaroi sot se serbët në Kosovë do të dorëzojnë listën unike për zgjedhjet e ardhshme lokale, por pasi të binden personalisht se flet votimet janë neutrale sa i përket statusit. Që nga i moment ne jemi të gatshëm të përfundojmë çdo gjë, Serbia është shtet serioz, citon RTS të ketë deklaruar Volin në emisionin e sotshëm të mëngjesit. Sipas tij, përfaqësuesit e komunave të pjesës veriore të Kosovës janë marrë vesh kollaj rreth daljes në zgjedhje dhe se pret dalje masive të qytetarëve në të. Në listën unike janë njerëz nga rajonet e bashkuara të Serbisë që nuk janë në koalicionin e qeverisës dhe iniciativa qytetare. Është çështje e marrëveshjes së tyre, është arsyetuar ai pse mungon DSJ-ja. Afati për dorëzimin e listave zgjedhore skadon sonte në mesnatë. Lajmet nga Shqipëria. Në Tiranë eksploziv makinës së biznesmenit. Një sasi plasëse ka shpërthyer para ditën e sotme në automjetin e një biznesmeni në Tiranë. Ngjarja është regjistruar në rrugën Siri Kodra, ku një sasi në plasëse ka shpërthyer në pjesën e pasme të një makine sa po mjeti është ndezur. Nga shpërthimi nuk ka pasur të lënduar, por është dëmtuar një tjetër automjet që ndodhe aty pranë. Mësohet se makina është në pronësi të biznesmenit të ndërtimit Armando Oceka. Lajmet rajonale. Kufizimi i Shqipës nxit debat në parlamentin e Maqedonisë. Nën kryetarja parlamentit e Maqedonisë dhe deputetja Suzana Saliu kërkon që të hapet debate për përdorimin e gjuhës shqipe në parlamentin e Maqedonisë, për shkak se e përdorimit të gjuhës ka disa kufizime, sidomos për nën kryetarin e parlamentit. Sipas ligjit aktual për përdorimin e gjuhëve dhe rregullorës së parlamentit, deputetët kanë të drejtën të drejtohen në gjuhën shqipe, gjithashtu drejtimi i komisioneve parlamentare gjithashtu mund të bëhet në gjuhën shqipe nga deputetët shqiptarë. Përveç kësaj, edhe ministrat shqiptarë në seancë parlamentare dhe komisione kanë të drejtën e përdorimit të gjuhës së tyre anëtare.
por kjo e drejt indalohet nën kryetar të parlamentit, posë që takon edhe një deputeti shqiptar. Deputetja BDI Suzana Saliu aktualisht mban posin e nën kryetarës e parlamentit dhe se ajo ka shprehur shqetësimin rreth përdorimit të gjuhës shqipe. Ajo ka kërkuar që grupi punuas që shqyrton ngjarjet e 24 dhjetorit dhe që po merret me dyshimet e rregullohës dhe ligjit për parlament, duhet të ketë parasysh edhe të drejtën me të gjerë të përdorimit të gjuhës shqipe, duke përfshirë këtë drejtë ta ketë edhe nën kryetari shqiptar i parlamentit, raporton Agjencia Lajmeve INA. Lajmet ndërkombëtare. Irak, 16 të vrar nga e njëta familje. Njërës të armatosur vran 16 anëtarës e njëtës familje në jug të kryqytetit Irakian gjatë natës njoftuan burimet e policis. Sulmi ndodhi në qytetin Latifia, 20 km në jug të Bagdatit. Në mesin e të vrarëve ishin 6 fëmi dhe 8 gra. Njërës të armatosur hinë në shtëpin ton gjatë natës dhe qëlluan babajn tim 4 herë në kok, ata vran 2 vlezrit e mi dhe kushëririn tim pastaj u aratisen nga dera e pasme tha hanen mudhir duke qartë në spital. Rreth 800 Irakian u vran në muajin gusht si pas kombeve të bashkuara, ku pjesa më e madhe e sulmeve vdekjeprurëse ndodhen në Bagdad. Turqi, kandidate me shamin në zgjedhjet e ardhshme. Partia për Vetësi dhe Zhvillim, e cila është edhe në pushtet në Turqi, ka filluar përgatitjet e para për zgjedhjet e kandidateve për zgjedhjet e ardhshme lokale në vend, të cilët pritet të zhvillohen në muajin mars. Krerët e lartë të partisë kanë deklaruar se në këto zgjedhje, partia do të dalë me kandidatet e saj më të fortë për të fituar zgjedhjet. Ata thanë se kandidatet femra me shamin në kokë nuk do të jenë pjesë e përzgjedhurve vetëm në zgjedhjet lokale, por edhe në ato parlamentare të ardhshme. Gjykata në Egjipt mbylli 4 kanale televizive. Gjykata në Egjipt urdhëroi ndërprerjen e punës së 4 kanaleve televizive, duke përfshirë edhe përfaqësinë e televizionit Al Jazeera në vend. Ditën e hënë nga Egjipti u dëbuan 3 gazetar të huaj të Al Jazeera. Autoritetet deklaruan se ata nuk kishin akreditim gazetaresk. Shumica e mediave të huaja punojnë në Egjipt pa akreditim, i cili u boi detyrueshëm për të gjithë gazetarët e huaj që nga mesi i gushtit. Megjithatë, pengesa faktike për punën e gazetareve nuk ka. Si pas mendimit të vëzhguesve, pretendime ndaj Al Jazeera janë selektive. Egjipt, 2000 mbështetës së vllazërisë arrestohen në 3 muaj. Autoritetet egjiptiane kanë arrestuar rreth 2000 anëtarë dhe mbështetës së vllazërisë muslimane, duke përfshirë 20 anëtarë të lartë udhëheqjes në Kairo. Të gjitha këto arrestime janë kryer për një periudhë më pak se 3 mujore. Parashikimi i motit. Të ndëruar dëgjues, këtë në fund sjellmi dhe të dhënat e Institutit Meteorologjik. Koha në Prishtinë është 21 gradë Celsius, diell dhe vranësira, ndërsa Tirana ka diell me 27 gradë Celsius, ndërsa Shkupi ka 24 gradë Celsius, vranësira dhe diell. Të ndëruar dëgjues, me të dhënat e Institutit Meteorologjik të Kosovës, përfundojmë lajmet. Deri takimit tonë të radhës, assalamu alaikum.